në paguan në komunë. Po dhe pastrimin për shamull dhe paguan në, në ajo është kompani uh, komunale. Mm -hmm. Do të ato tyra për të qashtja minë baxës grumullimin të betërinave shkojnë të komunat. Mirë po qeverita në kone kur ka qenë kërëj minister Risa Mustafa, është vendosur që të bëhet një fali e tilë e borgjeve në dhe publike në këtë rastet dhe atyre lokale. Do të thonë qeveria ka vendosur dhe qeveria e merë barën e përgjësis. E jo në këtë rast komunave të i kjo, sepse komunave do të shaktojnë shumë humbje financiare. Do të në komuna Prishtinës mund të humbas nga kyve prim dhe në 6 milion euro. Komuna e Ferizajt 2 milion e gjysë komuna e PS dheri në 2 milion, e gjilonit gjithashtu, dhe më thonë, janë komunat e mdoja cila do të atakohen në shumicën e rasteve, mirë po nuk është mirë edhe për komunat rurale, sepse komunat rurale e kam pëthuaj se të një vetëm në të hyrë vetë anake për i me vestime kapitale të hyrën në. nga tatimin pronë. Gjithashtu nuk e di se qka është dashtur aqë me urgencë të miratohet këllisë, kur kjo falje bëhet për këtë vitë dhe vitën e ashëm. Në donon, kur bëbën fakturat e reja të tatimin pronë. Mirë po, e, po u po që niveri cëndror, këtu po është ty të është dhe qeverin, po dhe kuvendin e Republikës Kosovës, po veprojnë pa konsulta fare me, me komunat dhe krytarët e komunave. Qëka do të ndryshonëte, nëse kuvendit do të, të konsultohi me komunat? Po, do të ishte mirë të spari të konsultohi, sepse po japim premtime. Në takimet cilat të cilat, Kryeministri po i zhvillon me krytarët e komunave, po kemi shumë premtime që do të kthehen përgjigjet me shkrim, këto vërejtje sugjerime do të analizohen dhe pastaj do të kthehen me shkrim. Mirpo impaktin financiar të komunat me këtë rast nuk e ka bërë askush. Do thonë neve si asociacioni kemi marrë këto shënime nga komunat, cilat të cilat i kanë bënë një vlerësim se sa so mund të ketë impakt në buxhetet e të tyre komunale. Dhe më duhet të theksoj se të, të shumica absolute e thyrave vetanake nga tatimin pron përkthejen në projekte kapitale. Në më tonë, anë kjo është më ranësi. A është njëftu qeveria, ekzekutivi për këto logari që i kam bërë komunat, humbjet e tyre të, të mundshme dhe mundësi që tash qeveria mm. të vendos të akompenzaj këto dëme, që ofë duke e marë në prënësi të më kështu qërshin e faljes, e, që ofë duke ja u këthy kështu... Uh, komunave Këtë që e ka ngritë kryetari e asfacionit komunat Kosovës në amërt kryetarve të, të komunave të Republikës okay. Kosovës në takimin e janarit e cilë është zhvilluar me kryeministrin Kurti. Dhe okay. është premtuar që do të këtë bashkë bisedim saj për këtë saj qështje. Mirë për në Jo më shumë se bashkë bisedem. Po, në bashkë bisedim, me dialog mund të zidhësh edhe këto probleme. Ku është arzua që së pati takime? Po, uh, ministri Murati uh, deklarojë, në falë, nuk ishte takimi janarit, po takimi i... I d, majit. Po, majit, në falë. Dhe aty ju diskutua për këtë qështje, uh, Tash neve duhet të apyshë e ministri Murati, sepse a i deklarojë që këtë projekt lezë, do në tonë i cilë e shëndruar tashë në lezë, e ka hartuar zbashku me një grup teknik në kuadrat të ministrisë financëve, para më ndërni. Në rëtonën, komunat prejke në mënyrë të drejt për drejt nga këju lecë, kurse është hartuar vetëm një grup teknik në kuadrat të ministrisë.